Deputeti e Partisë së Lirisë Monika Kryemadhi ka denoncuar një tjetër skem të vjedhjes në aferën e inceneratorve. Sipas Kryemadhit, Klodian Zoto, duke ndërtuar një skem mashtrimi me 19 kompani, vetëm nga inceneratori i Tiranës ka arritur të grabis 19 milion dollar. Inceneratori i Tiranës, pra offshore-i, mund ta quajmë Integrated Energy BVSPV, ka paguar Klodian Zoton deri më sot me 25 milion dollar, pra 2 miliard dhe 574 milion e 752.895 lek, të cilat Klodian Zoto këto para i ka paguar drejt për drejti në 19 kompani të tjera. Vlera totale që është e gjitha e grabitur, fryrje punimesh, e mashtruar, apo si të doni që ta quajmë, është gati 19 milion dollar e sekuestruar e futur në xhepat e tyre. Kryemadhi theksoi se kompanitë e përdorura në skemën e vjedhjes së fondeve në inceneratorin e Tiranës janë të njëjtat si në rastin e Fierit dhe Elbasanit. Inceneratori i Tiranës ka paguar vetëm për udhtime në vitin e pandemisë rreth 800.000 dollar, pra 778 milion lekë të reja, që kanë fluturuar, dhe ju dini shumë mirë që në vitin 2020 të gjitha fluturimet kanë qenë të bllokuara, qoftë për inceneratorin e Tiranës, qoftë Altek Energy që është inceneratori i Elbasanit, qoftë Integrated Technology West Treatment që është inceneratori i Fierit, qoftë Integrated Technology Service që është Klodian Zoto, në të katërta rastet Pivot 4 është kompania e cila është në kërkim nga prokuroria. Tre inceneratorë, tre llogaritë para, pra që është Elbasani, Fieri dhe Klodian Zoto, janë të sekuestruara, e vetmja që nuk sekuestrohet është inceneratori i Tiranës. Kryemadhi u kundërpërgjigje dhe kryeministrit Edi Rama, i cili dje në kuvend, u shpreh se ka qenë drejtoria e tatimeve që ka kryer denoncimin për evazionin. Këto janë pagesat që Klodian Zoto i ka bërë në vitin 2018, 2020 dhe 2021. Nëse pa drejtoria e tatimeve dhe prokuroria e Tiranës kanë pasur padim për këto kompani, atëherë pse janë paguar parat? Si i ka lejuar drejtoria e përgjithshme tatimeve? Si i ka lejuar Thesari? Si i ka lejuar Ministria e Financave? Si i ka lejuar drejtoria e mbikëqyrjes së koncesioneve që këto parat kalojnë në kompani të cilat që kanë të denoncuara në prokurori? Sa i përket hetimeve nga prokuroria, Monika Kryemadhi u shpreh se prokurorët janë nën presionin e Edi Ramës për të mos hetuar.